Ai, a lodha i grua, ai, a lodha. Ja, ja, ti au lodha, a mujta. Vallohi, erdha ka thali. Ongjo, ongjo për shapak se vallohi. Oh. S'po din as ti mu nali, që. E qa me bo ti njëri? Po dohet me punuë, me fshije me. Ka dal dole, bre gruse. Nuk kryhen punë t'kor, ka dal dole. Ane ti njëri, qështë e plak e ditën sët? Qa bona, qa vyve? Me qiso punë shë bo, si gjithë. Po, qa me bo. Veç, qëto ditë e funit, ko gjafart jë mërzit për lullin. Hisë se di që ai kon punë nga të shtri, hisë. Po e si në shtri i mojë të njëri. Edhe vetë valoj i bëllë fort jë mërzit. Veç gjysa e mërzit për më heket, kur për menoj që jë me djollë qoqës. E, po, valla. E? Shqyrë që janë bashkë, se edhe janë rritë bashkë. Po. Edhe i gjinë në njën i tjetërit atje, besa. O të njëri, dejsa të kthehet aj, aj shko mirë me pas do vode na, me morë qatë nuse. O i gru. A sa shpejt, bre? Po jebe të njëri nuk o shpejt, se edhe nuse si vynë kohë pak mu bogoti. Po i pobre, po menova, kthehet djali, kur kthehet djali, i krymë këto punë, ka dal dole. Dhe i të kthehet djali, na ishëm bogoti. Qështu mi janë zirë nusës do tisha, e do dukate, do sene, qështu mi boka pak senet goti se me nëzis po pres t'ybe. E vallohi qështu jeni jo gratë me frymë, fyt jeni. Kretë punët këni qef për shpejt mi kry, pa ka dalë bre gru. A njani ti njëri do sene do t'mi kry dhe pak ma shpejt. Se nashtë ata një dhe mishë në rrujnë menje, jo si jem goti na, jo kështu jo ashtu dolin vërta. Pa ku i dini jo gratë këto rene bre, hajt, ku i dini? Vallohi, bëllë mirë për di veç nejse, që është dush banja. Ani, brani, ti pëj din e unë s'pëj di. Ani, ani ti njëri, që është dushti. A, shok me kitë bunonë kështë. Babi, babgjysh, thuj nuk e mojnë menë kër u qilë. Edhe se hup ujtë dimen azveje. A ke pi faru i shofar? Ja, ja, nuk moj. E, pasha zotën, kjo bunar ujt e mirë. Ja, po. Pa ke kusha, mlipi kusha. Ja, vëlla, kërë kush eq. E, ma zonë. Ma herë kush para diri. E, mare vëlla, qësh i erdhe sot. Mës mja shkel kush dherën njënit tjetër. E, sot gjithë kush piko gojlet e vejt ati një. He, oj gru. Po i gojle këna posa dhe të herë. Po jena enë me miqe, të dojte, të shukte. E, ka ndryshu kuhna. Hala, bol kuhe keqe. Gjilin e mbo ndryshe, s'ka ma. Bol kuhe keqe, po vjetë. E, qka me bo. Po ti, ka kekshtu. O, valohi që atje ke shnar të madhe, u kon qil i shtek këtë gjamati, e mshele qatë shtek. Po e, moj gru. Ha? Me ta kalzu i seri. Ha, qka? Ka hindi qysh i farve zvesje, si po bon kam gjiku të rëng, po më shkon menja, ha, djali. E, kjo dhe mu bëla, ka cilën e për obar, sy të dera, djali. Asha zëtë hajrë, moj gru, se doloj me heq të mirës po vinë. Jo, jav rajten djallin filonit, jo i erdhën sanak djalli filonit, jo veç mëz vetë. I shola si bën vaki djallit, se mëz vetë për njëve, mo... Po edhe me i bën i gru, qa ki me bën?
Pa i gjinë ju kam shel shpia, e nuk kanë pas ka me bo. Ti njeris po... Jeta vazhdan. Ti njeris po të heqke menja e vladi, kur? Dy sytë mu kanë qarru. E, qa me bo. E vallahi, bëllë mirë ja ke po që ne ke qitë ka i kafes të. Vallahi, bashkë të pinë. Durë të ljumëshin. Voftë mirë. O i gru. Falë. Mas pa gutën bre më shku me da vode. Mas është heret hala. Po ju betë njëri nuk e heret si kredjëja ja që shto ja bojnë dybe. Edhe nukëse si do hedë vakt me do, do që jes me bogoti edhe qështu do senet soje. Paj po bre po, po thesha mu këthy djali po që... A diçka? Ha? Unë më shku po shkoj. Veç para se më shku po shkoj pe bëj laf edhe me shoqen. Po që ki me bëj laf me tati njëri ty be, ti ko gja do senet miri din? Po bre grumi dit i di po... Kanë thonë kush vetë, udhën se tretë. Pse mos me bo laf edhe me ta? Jo, po, po, që ashtu është, po, vëlla, mire ki. Se funit, njëri, zdo pun që e bon, duhet me menu e mrama që shpoj vjen. Apo i vjen mirë, apo i vjen mara, që po bo e ta. Po, vëlla, ani, ani, ti e din ma mirë që shdush banja. Jo, bashkë që ashtu pja, boj, veç pe piqit kafe, edhe drejt e të shoqja po shkoj, edhe po e boj laf edhe me ta. Ani valla shka se edhe unë tani po qohë nga Belypi qa qik zdi ku met, më me ardhë më mnimu mi bodo punë bashkë me ta. Tani, ma, kërkuj, si a kalon gjithmon. O, puna marë, o, shoqë? A, marë, pa që merë. Si jodhë? Mirë. Si jodhë? A, i, a, që shia? Jo, jo, mirë. Mirë i merë, pa i qërë, po duhet ka pak me i për tri senet se... Pasha zotën për lakmije. Puntur je konë gjithë e puntur mete, halal të kuftë. Ja i merë, nuk e di, një metë dhe vjetë nuk ju më kondi. Si vjetë, zotë i hajere bonftë, sen nuk më prejtë. Mirë me shnetë. Mirë, mirë, mirë. O shoqë. Fol. Se ko ke dhe të punu e nuk po duhet morë ku. Jo, po pak, veç, mos menaj.
Ti e din se na gjithë jemi dërtuar mes veti, kemi bo laf mes veti. Erdha me vet diçka. Asoj gruas teme ju ka bo marak me do vodën për djalë. Pa i qërime. A mos o shpejt, bre? Qërime, punë e kësaj të vetënës. Edhe ti e ke nise, edhe ti i ki kogja do vjetë. Kanë thonë aj që vetë kur nuk të rejtë. Qështu është? Bëllë për i thama ti djalli temë, o vetë djalli jemë se mas jo papara di, jo, se ka i herë 5 dinar nuk qilojnë që. Jo, ty be këta të rritë, po kujtojnë që po dinë ma mirë, s'po vetin. S'po vesin. Jo. E, qërime, në kitë punë nuk ka marë. Ju me Hasanin, me shpit Hasanit jeni meq zdi saher. Po bre shoq, po krejt qka me nësha, thesha mos po gutna. Pa u këthy djali, kur të këthejet djali, tani ka daldoni. I merë qërë. Edhe me ju do vadja ma herët, nuk prishpën. Se, kur të ashtë rubin në në vadët danë, diqysh edhe pun t'i krynë ma qëpit. E krynë qezin, nusja, vjen djali e badasmen, qka ka të keqe këtë? Poj, për qëta thesha, të bëj laf edhe me ty. Ja, në qafë tem, që i ka të keqe, diqka qëtë. Ani, bre shoq, ani. Po shkojt e miku? Shkojt e miku, që saj u dhe në qafë tem. Të rritë nera? Bili selam bëni Hasanit po, se... Po, valla. Ashtë mi ke mirë. Edhe aj ty t'ka për qefi qëtë? E di. Po i pi që tu ma trup, se po, erdha pe jarave, po, edhe po dalja po, një. Ski, jo, pa s'ki nevoj mua e nanenaj, që tu, nërë ka dalë se. Hajde pun të marë. Hajde i merë. Rukë të marë. E faliminerës. Hajli koftë, qka koftë? Faliminerit. E, bre djallë. Ska faj për shëzëtë se... E, ushtria ka madhe me kry. Shumë kanë lanë krytë se, masi se kena shtetin të unë, bojnë qka të kanë qefë. Dë veti kanë pavronë këhë temë, kërë i më konë. Edhe i kanë posë, ka dhe njoni dhe ditë, tjetër i ka posë 15 ditë. Non. Hajde që kemë. Ure qëtë? I lojta që atë të isha. Beli valla bëllë mirja pas ke bo. A i shtreve? Po, i non, po. A, një mirë, farë qika jeme. Valloj, bëllë të zujën të kam. Nga ty, i non. E, ku shkoj baba? Shkoj të shoqa valla. Për me full me ta për vodë dhe me shku me do të mishtë. Valla, bëllë mirë pja bëjka. Menzis për pras dosë më në lullit. Valla po qika jeme, kena me t'ja bo një dosëm t'mo dhe që në men mu mojt. Valla po non, lullje më rritën mi a bo dosëm në matë mirën katon. Po valla, edhe onë e hasret për pres, edhe hasret e ka ma djoll, veq i shola vjen mirë djolli jeme djemë të tana nonave, se nuk o ka laj me konu shtorë. Me martu e qatë djolle tjetër zhigë, mo nuk u mjetë për këtë dyje. E për më non? Edhe për ty që ka jeme. Shola zutit të natë mirat të qenë. Po, ti i din këto senë që shkujnë? Po, i non, është në gutë sa pak. Po. Valla bre që i ka jeme që zdi sonet, dondra, të këqia, jo mbo marak, hajri shola. Jo, bë non, më së bë marak, se ondrat nuk halzojnë drejt. O, vallohi, po që ashtu është veç. Ty be bëllë marak ju mbo. Zoti hajre boft. Hajte non se vjen mi lulli, vjen. Shola qika jeme, i shola. Po, hajde. Hajde i namrana se nështë edhe baba vjen qëta është. Po. Hajte. Oh. Thank you.
E qështu më rasan miku. Erdha kadal kadal veç që besa zotit, të ti vi me fërqef. Ej, harë bon shë si e doni me në popër, mik. Paj, të kam mik për zamër. E di, falim njërës. E, mërë mik, të mojsh me të kënton, miki miro i shërhet shumë. Gëzohet edhe kanoki. Qashtu është valahe. Që besa mërë mik, kesh të stonë të e thurë shtekin, që përbojnë dëmë gjoja të muajgjerve për hinë aty. Edhe të kom po shpoti të unë gjitë. Tu i këshyre, a është taj miku, a së është, e ti bosh haj. Haj paq, e falë nerit. Po, a keni punua, keni vyja? Po, po, po. Po bëhet pun, po bëhet pun, po. Se kanë thonë të mëjës me të ku të shkelë komën sërnisht për të dimnin. Po, a keni qitë nëjë drua nëjë, zahira nëjë? Po, vëlla, po, i kam qitë drua të i kam qitë kretë. Po, së da Hasan, erdha pak edhe me punë. Hajri kohët. Asaj gru steme, ju ka bo marak me do vade. Me të thonë drejten, unë e i thash më s'po gutën pak, pe presim djallin sa t'vjen. E ta një këshyru mi, pojmë të punë. Aj djalli ka shkru letër, edhe ka thonë ka funi mujt vikës me të. Une, me të thonë drejtë, për me qef, që aty ka vjeshta, në fillim të vjeshtes, e kësha morë. O mik, të kom bo mik për qefi. Kur ti të bosh gati, urna edhe na jemi gati. E më nera të rritë, e falim nejët shumë për i tije. Ka shme neja. Pa i valohi, shpirë të gjithë ma ka dasht mitësin me ty, e që e miku i mirë, të që e lullë. Falem njërës. Ka qesim edhe ka i qaj, se i mirë këpa. Valohi, e këshëm pi edhe ka njo. E, më i gru, he, me t'kallzu diqka. Ke i meri sot nara. Ani, a kesh na i lajmë për djema? A, po, zot e kallzëm drejt. Jo, bre gru, për djem, qatë herë që i kanë qutë ato letra, se jo, ma nuk dim, se, më i gru. Ani? Po, he, unë veti, tha, me shku me da djallit vade. Me martu djallit. Vade? Po. Halo, po, këtë djallia. Pa edhe unë i thash bre, mos u gutni bre, thash se vjen djali e dani vaden. Po, gruja tha mu ka bon, tha marak, tha jam i do vade, jam e dalë në malë. Po s'ko faj, vëlla, se dhe në qashtë të kam qef. E, po... i thash, aja unë usja juve, thash, kur dani, thash veç, banë Allah me mikun edhe, kur theje djali, e martoni. E, po, po qashtu, vesh, nashta ishko ma mirë me pritë, mas i kam pritë dhe qëtash. A përshet gjithë shka po bë vaki. Asha zëtën... Tani, me do vodën. Asha zëtën, mirë e ki se nuk i besohet këti katili. E, mo, ti njeri? E, për vodë, i thash mund është me shku me do vodë. Ja, po, qashtu. Me rrëvesh me mikë. Edhe kur të vjen, djali të nëshi e bandasme. Bo, kisme. Bo. Ja, valla, po, qashtu. Ti njeri. Fol. Edhe na kur dje djali, dojna me nëzonë në mëse. Haj, oj, zhalla vinë shë në shërahat. Se asha zëtë komu një nëse dej kry kapuqë. Ti njeri, vjen nusja, ma në gjithë duren, bohen një pa mesa, bohen në dyko zhurëm që të shpi. Jo, ja, veqë të zi. Jo, jo, mirë, mirë e ki. Veq i sholla vinë që nësh, ta në bërë. I sholla, i sholla, edhe si të vjen, me një renë këna me dorë mi lipë nëse.
A mujtët e njëri? Po, erdha, erdha ka dalë. A ki atje? Po, ala i kesh bile pej mezve direkt e këto. E mirë, balë, a e dojte voden? Vallahi miku tha, nuk muj mi adhon, nuk muj mu bo gati, tha. She, e qysë mund mu bo gati, a i përda shka me këqyrë veç punë të veta kur dërë me bo gati, a? Gru, lullin për martoj në vjesht kësmet. A për bana i gore të shë? A u knoqe, po? Pa normal që u knoqa. Qa djoll të astretit e kem. Me nëzis po pres me orë dhe mi a po dosmen. Vjen djoll i babës, vjen kësmet. Po kësmet prej zutit. Ko me orë. Se mikun e ke natë zemrës, e kemi mikë për shefi. Tha, nusja është e juvja edhe ju e mërë një kurtëni. E, shqyqërë, zëti njëri, bëllë mirë ku ka bo. Valohi, bëllë gëzuva. Valohi, jë gëzuva dhe une. E, shqyqërë. Për që ta dhe të nga rëzota pak. Se veç, ti... i shola djollin a vje mirë. Amen, amen, i shola se ti vlën fillë. Asha zote Fatmiri vetë. Oj, grue! Grue! Ha? Hajde! Bre shka ki? Hajde, hajde, hajde me po, ha? Kush po vjen, hajde! Kush bre po vjen? Qune? Fatmiri. Fatmiri pro, et, et. O, lumja, nona, lumja. Op. Non? Fatmir? O, djoli, ja. Posht nona me jitë. A mujte? Bop.
A mbujt e djali jem. Ahi. Fatmir, qka ki i djali jem? Kur gjë mërë o mërzit? Qka ka bova ki? A war Luli? Fol. Jo, Bob. Pse? Luli në kanë vra. Mo? Aj, mëzë më keq, bre. Kuf. O, mirit, ata mirit. Për anë i paska kohë i mërzezës, ku? A ne dajte më vodën o ti njëri. E, më i gru. Badjava pa kësmet sërës nuk bëhet. Qetësov, qetësov, Fatmir. Fatmir, nga ka. Nga më. Banu i fort. E di që tu ka dhinë po s'ki që ka banë. Se mu pas veti kjo punë nuk ishë bon vaki. E tash, hajde shkujna se duhet me i kalzu i merit. Nuk më jo, Bob. E di që e ki ranë, po duhet me i kalzu me jahjek i merit dhinten. Nuk më jo, Bob, nuk më jo. Edhe me i kalzu që shka ndodh edhe tek ka ndodh me lullin. Po që është mi dollu në bacit i merë për pora? Ah, nuk ki qare, nuk kena qare, s'kem, qka i bojmë djali jem. Qka me thonë? Hajde ka dalë, duhet me i kalzu. Me thonë që nuk është në gjendje me japshtu djalin? Ju, se su varë pe teja jo punë, e di june. Se kum kry ushtrinë para teje, edhe nuk ka rast i parë kë. Po që s'di sa raste që ka ndodhë. Hajde, hajde ka dalë, që të sovë. Duhet me i dhonë gajret i merit, e jam e likështue. Hajde. Allah, bashkë knaushina. Evo ty zote dhoshtë bërëqenëse, vëllohi, laf e mua beti e në knaushë. Bofsh hajrë bre Hasan që ki. Se vëllohi, kanë thonë, miku i mirë, takzon edhe konokun takzon. Kam thonë, vërtet. kjo gruja jam. Ko që janë fërë të konë pas bo marak që nuk do në me nadhonë nusën për vjeshtë. Që shtu e puna grave? Po ko qef bre, minë gjithë po prejtë me po nusën e vjonit. Shoqa me djallë. Fatmir. Fatmir. Luli, ta kalon. Fatmir. Hina mana. Prina nuk. Ta më në ratiri. Në tha me u bogati me shku një kazerën tjetër. Në atë skuadrën tunë, shumica ishim shqiptarë. Përveç një dy oficerve dhe disa ushtarëve sërbë. U nisëm të shku, e i farven e than mu nol aty me pushu dhe i menxjes. I vendosën ruje ata ushtarët sërbë. E na ullu me pushu. E na kishpanzon gjumi. Para menxjesi,
kërsiti pushka. Na ishëm pozicione shumë të këqija. U boj farë të lovi e mollë, e na të lovi e poshtë që lullin e kishë morë plumi në gjëks ofër zemre. U mënova e tërhoqa, po gjokun nuk më isha me anollë. E dikur u likështu edhe. Fjallë të funit, më tha, bëmi të falja babës, tha. E thuj ma bën halal që nuk mujta më këthu i gjallë, e me takzu konokun. E nonën fa përqafu me mollë. Krejt që kam betë kujtë mbrejti, është një fotografi cilën e gjeta në gjepin e ti. Ojmer, kur ma të bukur, s't ka pa baba, o birë. Ojmer, Imero. Falë, shoqë. Banu i fort e burë, se nuk je i pari ti. Që kja është që nuk e kemë shtetin tonë, se kemë ushtrin tonë. E na graa na mërthen kusht qohet. Një fjallë për du me të thonë. Pesodit, kula jem është kula jutë. Edhe djali jem, Fatmiri, është edhe djali jutë. O shoqë. Lim të e madhe, po ma merë dritën e synit. Po ty po të shabon mirë që pesa. Kofsh fa që bardhë, burë. Fatmir, prej sot, ki me ka unë në vend të lullit. O mik, bono i fort. Duhet, Asan. Duhet. Po qyrse. Dasma na u këthyën në mërtë. O burra. Qërën kom. Armiku, është munu me najnal dasma të unë. Po asë s'ka mujtë, asë s'ka me mujtë. Dhandre në paskën këtu. Dasma s'doj me nalë. Për hajna koftë, mi qasija. Kofsh fa që bardha sa niku. Për hajru koftë. Edhe bodh mirë besa. Se shpresen tonë nuk e këputë. As hasmi, as vdekja.